mendimin për gjitha me radhë, kam, jam natyra që du të rri pak vetëm kur jam në mendime. Për çka bën ti më? Dhe Çka bën kështu? ti më ke ardhur dhe ke bërë atë gjën që unë e kam Çka vlerësu. bën më ti kështu? Të lutem. Pse bën kështu? Ke ardhur dhe ke bërë diçka që unë e kam vlerësu. Po kur e kam bërë unë për ty, ti më ke bërë namin. Dhe më ke thënë po më rrit e kryt, kur ma ke bërë ti mua, ti s'pas ke qenë duke Jo, bërë namin. Jo, pse s'o kon Ty kështu? tu dashka me tu Ja, vlerësu. A di pse s'o kon kështu? Pse? Kur është e A di- njëjta gjë? Jo, s'është e njëjta gjë. A di Po, pse? është e njëjta gjë. Jo, a di pse s'është? Se kur kom foli me ty, për çdo sen që i në mua në sen, unë e kom pa, në tru tamin më vëlla. Të ka zë që shkom menu edhe që shkom vepru. Okej. Tru tamin më ndrysh, okej, po unë po ta ka zë veprimin që kom bo. Kom thonë, si ke pas çdo sen si të motrës tamë. Se më kujtoj se kur i rënojt ajo, për senet kota. E përshke, mu më vjen keq, e përshke vetëm për senet kota. Unë e disha që është e kotë. Edhe s'du me t'leon. S'du me t'leon mëj. Pa një sen të kota more qëta, edhe ti e konë që janë gjendje që i ki hi fort fellit, që shumë, pse ma more, qysh e more, e di çfarë ngjyre, e di çfarë ngjyre, qysh, po pse s'ma the, pse ma the, është në veç një shkrim, një sen i kotë. Edhe s'dojsha me t'leon mu bu keq për një sen të kotë, në tru temin, në tru temin më vëlla. Nashta për t'ju po në madhe, nuk po ta heki. Po, une e di që o kon sen i kotë, pse mu prish për një sen të kotë. Më falë shumë që e kum bo. Po, une në tru temin, kum thonë, pse për një sen të kotë. Po kur unë kam thënë më lërë se dua të rri vetëm, pse s'më ke lënë? Prit, prit, të qe, po ta kallzoj. Pse më çu jetën ti? Mu mërzit për një sen të kotë. Të Po, kon, po. me hek çato, me hek çato edhe me shtini pozitivitet Po, që ti. duhet ty- Po unë jam kom luftu për çta, unë kom Po mirë mo edhe unë, kur kam ardhur drejt teje, kur ke qenë i mërzitur, Ja, ti- të lutem. Unë po ndresh, unë po ndresh. O, jo mo jo, edhe unë po po. flas për trurin tim.